fortja une? Forti. Pse kem vendos më martu? Martesa jo në ka qene me mirë, këmë bon me darsëm, darsëm të madhe këmë pas. 7 mujë si 7 jetë. I do everything my wife says I do. Kur fam persi? Çe, ka jeti? Unë pun në shtëpi nuk bëj, unë gruas jam. Koncert në privat që shtu vetë. Burë shtet gjithçka. Me vojte, me punuje, me kjene, me... Four Kosovar families sharing the challenges, complexities, and joys of married life. Winner of the Zagreb Dogs 2008 Film Festival. Weddings and Diapers.